fjalë zemre për bashkëshortët. Në Kur'an, Zoti na porosit, jetoni e silloni mirë me to. Si pas dietarve musliman, të sillesh mirë me gratë, nuk do të thotë mos i keq trajtosh, por t'i durosh sjelljet e pavëndësaj. Është pjesë e natyrës së gruas që të nevrikoset dhe të zemërohet shpejt, prandaj Zoti i këshillon bashkëshortët t'i durojnë dhe të tregojnë të matur me to. Le të jetë sjellja e mirë me gratë një nga indikatorët e devotshmërisë dhe se Zoti na e ka pranuar Ramazanin me gjithë veprat e mira. Profeti paqja qoftë mbi të ka thënë lidhur me gratë: nuk i nderon veç se një fisnik dhe nuk i poshtron veç se një ilig. Nëse vazhdon ta poshtrosh, ta demaskosh dhe ta ofendosh gruan edhe pas Ramazanit, haroje se vapin e agjerimit dhe të veprave të mira, ti nuk je i devotshëm. Në momentet e fundit të jetës ti, në ato çaste kur po ndaje nga kjo botë, profeti Muhammed paqja qoftë mbi të gjente kohë që ti këshillonte pasuesit e tij që të silleshin mirë me gratë. Ai u tha muslimanëve: po u lë amanet që të silleni mirë me gratë tuaja. Kini frikë Zotin në komunikimin me gratë tuaja. Treguesi devotshmërisë tënde është që ta respektosh amanetin dhe porosinë e profetit paqja qoftë mbi të. Në një lutje, profeti paqja qoftë mbi të ka thënë: o Zot, kushdo që ngarkohet me përgjegjësi për umetin e Muhamedit, qoftë edhe në një aspekt të jetës, ku hyn dhe përgjegjësia për gruan, dhe ai tregohet zëmërbut me ta, edhe ti o Zot tregohu zëmërbut me të. E kushdo që ngarkohet me përgjegjësi dhe ai tregohet i ashpër me njerëzit, edhe ti o Zot tregohu i ashpër me të. Ajo është një lutje tek e cila hyn edhe bashkëshorti i cili sillet mirë me bashkëshorten e tij. Hadithin e mësipërm, në përgjithësi njerëzit e marrin për qeveritarët dhe pushtetarët, por ai përfshin edhe kryetarët e familjeve dhe çdo e pror tjetër. Kur Aliu do të vinte kuror me Fatimen, vajzën e profetit Muhammed paqja qoftë mbi të, ky i fundit i tha: o Ali, unë po ta jap vajzën time me kusht që të trajtosh mirë. Dietarët thonë se ky kusht vlen për të gjithë vajzat e umetit musliman, pasi profeti, paqja qoftë mbi të, është si prindi dytë për të gjithë muslimanët. Dije se në çastin që vë kuror me një vajzë, profeti, paqja qoftë mbi të, të porosit në mënyrë figurative që të sillesh mirë me të. Mos përdoro bashkëshort format më të dhunshme me gruan tënde. Mos e dëbo nga shtëpia dhe mos u sill ashpër me të. Zoti thot në Kur'an: mos i dëboni ato prej shtëpive të tyre, por edhe ato të mos dalin me përjashtim të rastit kur shkelin martesën haptazi. Një shenjë pranimit Ramazanit është se pas këtij muaji ti ndihesh më i aftë për t'i duruar sjelljet e saj të nxituara dhe të papeshuara mirë. Para Ramazanit nuk i ka përdije dot këto sjelljet e saj, kurse me realizimin e devotshmërisë gjatë këtij muaji tashmë e ke të lehtë ta durosh dhe t'i kapërcesh këto momente jo të këndshme. Pra, gruaja jote është ajo që do të testojë devotshmërinë. Zoti thot në Kur'an: në qoftë se ato nuk ju pëlqejnë aq shumë, duroni, sepse është mundur që juve të mos ju pëlqejë diçka, por që Allahu në atë do t'ju sjellë shumë të mira. Ajo bashkëshorte e cila nuk të pëlqen momentalisht, po ti manifestosh durim dhe maturi, do t'jetë shkak i të mirave të Zotit. Tregohet se një nga brezi i tabiinëve nuk e duron të do të shoqen dhe vendosi të largohi nga shtëpia. Kur po dilte, e shoqja i tregoi se ishte shtatzën, por ai ja ktheu: po ma përforconi den për t'u larguar. Atëherë e shoqja i tha: ajo që të duket sherr, kush e di çfarë hajri fshe. Tregon vetë ky person që këtë fjalë nuk e kishte haruar dot për 20 vitet që kishte qëndruar larg familjes. Kur ishte kthyer, për herë të parë kishte vajtur në xhami. Atje kishte gjetur një grup njerëzish që ishin ulur rreth një djali të ri,
i cili u shpegon të çështjet e fesë. I çuditur, kishte pyetur dikë aty pranë: "Kush është ky djali?" Ai më tha: "Është Enes ibn Amir, një nga njerëzit më të ditur." Ai djalë ishte djali i tij, të cilin e kishte lënë në barkun e nënës tij. Pasi i biri i përfundoi mësimin, e kishte ndjekur pas dhe para se të hynte në shtëpi i kishte thënë: "Thuaj nënës tënde se tek dera është një person i cili më tha: ajo që duket sherr, kush e di çfarë hajri fshe." I me shoqe i tha: "Afere ai është dytat." Në këtë çaste kishte shpërthyer në të qara duke thënë: "Qova dëm vitet e mia më të mira, duke humbur rastin të shotim birë duke uritur, sepse nuk e durova ti me shoqe." Zoti thot në Kuranin Fisnik: "Vetëm ata që janë të durueshëm do të shpërblehen pa mas." Shejtani beson se shumë musliman e adhurojnë Zotin gjatë Ramazanit, qajnë e lotojnë për hatër të ti, por me të përfunduar i kthehen sërish jetës më pashme. Zoti thot në Kur'an lidhur me këtë fakt: "Me të vërtet, pritshmëria e iblisit për ata u vërtetua. Ata shkuan pas ti, përveç një grupi besimtarësh të vërtet. Po ti, o vlla, a do të jesh nga i grup besimtarësh të cilët e shgënjejnë iblisin si gjatë të Ramazanit ashtu edhe pas ti? Apo do të jesh nga i grup të cilët vërtetojnë pritshmëritë e shejtanit çdo Ramazan?"